Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama, do të mikpresë një shfaqje speciale të filmit të nominuar për çmim Oscar, Selma, në shtëpinë e Bardh. Detroit, New York, Los Angeles, inciting large-scale arrests and sympathy marches. Filmi përshkruan marshimin e vitit 1965 nga Selma në Montgomery, Alabama, e drejtuar nga Martin Luther King Jr. Filmi është kandidat për çmimin e filmit më të mirë në ceremoninë Oscar, të cilat do të mbahen muajin e ardhshëm. We need your help, Dr. King. This thing's just gonna have to wait. Së bashku me filmat Birdman, Boyhood dhe Grand Budapest Hotel. Summer it is. Aktorët dhe grupi i punës së filmit pritet të marrin pjesë në këtë shfaqje. Celebration of To Kill a Mockingbird. When the American Film Institute. Filma kandidat të tjerë, të cilët janë shfaqur në shtëpinë e Bardh, përfshin ato të vitit të kaluar të titulluar Mandela, Rruga e gjatë drejt lirisë. Here we are. Te filmi Steven Spielberg, Lincoln, i vitit 2012. Shfaqja do të mbahet në kineman familjare me 40 vende, e cila ndodhet në pjesën private të shtëpisë së Bardh. I can't say enough about the screenplay by George Stevens, and it really tells his whole life.